pse është kaq shumë e lartë fatura e rrymës elektrike? Pse? Po. Cila mendon që është arsyeja? Jam... Mendon që është konsumi më i lartë apo thjesht është ngrit? Janë ngrit çmime. Zhura, do kam nuk më më kam tamam i sakt në të gjona, po janë dy gjena. Se këta që kanë bënë blokën A, blokën B. Mm-hmm. Bloku A dhe është si dion, dhe dikon dhe e në 800 kW. Mm-hmm. E në qaja tarifë është me ullët. Po se e kalon 800 kW, tarifat do në mëmaj se dhe ngritën, se shpenzimi është majnallë. Mendimi jemë është ndoshta nuk... A këti ndonjë ankes, apo mendon jo, që është normale? Jo, për saj për këtë mendimi tem, nuk kom ankes. Sa ata që ka të shpenzojsh, du të normal edhe... Po, atë ka ardhë shtrejtë në në kalum? Jo, jo për mundi. Sepse ka shumë që po ankohen? Jo, mu është gjendja normale, faktike, ajo qka janë shpenzimet, që ato që ka kom shpenzu dhe... Du më thonë si pasia, a mëndimi jem edhe ajo, faktura... Kësa e ngritja është jo, konsumi i qytetarve? Fa, qytetare, ata qka e shpenzojnë, po. Nuk mojnë më thonë si tashti ata e ka shpenzu, ka një fakturë me e nalt, mm-hmm. nëse unë nuk e kom shpenzu. Po unë atë fakturë që e kom shpenzu, ata e paguj. Nuk mojnë më thonë si tashti unë e kom bërë shpenzimet ma e pëse më ka ardhë. Mm-hmm. Mëndimi jem, tashti unë e ata gjithë kushit din po, ato mëndimet të veta. Shumë mirë, po disa po ankon, po thonë që... njës kemi hargju shumë, ne kemi pas kujtës ja, ja. Mirë, po është ardhë ja, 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 unë nuk e përkraja ato, se çdo kush mund të gjenë në orës me defaktuar dhe me marrë gjenë edhe fakte. Dhe ta mën detale e din edhe vetë. Si te kalesh të që kilovatë që duhet me ditë si, mm-hmm. vëllaj, kur ti qëshë gjithë ditën e lume, aj, është pëndzatë. A me ndonë që edhe sezonë e gjimë të E, qka mundë me dhonë vërrejtë si nuk është kapaciteti i energjisë në vend. Qësh me ndonë që duhet të jetë? Aj duhet të jetë 220-230 volt, mm-hmm. jetë. Ajo kuku nuk e mërin 110-170, ajo për një nëzimit një bëjlerit i duhet më shumë kur. Mm-hmm. Sa ajo ka intensitetin më tullë, nëse ato e rritë 230, ajo e ngrohën ma shpejt, do më thonë. Nivelli i ujtë, nëzëtësia vjen ma shpejt. A kjo është shumë e vogël se ato.